Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Unë në fakt Coloreto jam edhe disi e gëzuar që ne jemi të regjistruar këtë javë sepse me kaq ditë sa kanë kaluar nga jona e fundit edhe ç'nuk ka ngjarë. Imagjino ta kishim mbyllur javë. Unë them mjaft, nuk dua të dëgjoj më. Dhe sidomos mbas paradës së PS 33 vjeç ose 33 vjet PS, nuk dua të shoh më për këtë javë. Do më thënë dua ta mbyll. Pra PS nuk lind, po bëhesh. Do të ishte Jo, shiko, PS lind, po duhet kesh lind 100 vjet para. Të psosh disa gjëja transformime në për të. Mutacione. Edhe ti jesh i gatshëm që të mbiqyhesh në mënyra të ndryshme në kohë të ndryshme historike, duke qëndruar gjithmonë në krahun e duhur të historisë. Blerina, pavarësisht se ti hape me paradën, do më lejosh ta hap me atë filmin e famshëm V për atë marrje, V for Vendetta. Po. Në fakt ai filmi nuk është V for Vendetta, është V for Vula. Dhe këtu nuk flasim për artistin Ledri Vula. As për gjithë njerëzit që u ka humbur Vula. Jo, për njërin po ama. Si është e mundur që mbas i hoqën vizën, i hoqën dhe Vulën atë njeriu? Shiko se vizën si ja kanë hequr aty. Për Vulbashën po flas. Kjo puna Vulës, unë mendoj që ta marrim shik seriozisht prej se nuk është për qeshur. Okay. Sepse vërtet pa. Dikush mori një vulë, po dikush humbi një vulë. Unë mendoj që vetëm lumturia që nuk do dëgjoj më punë vule lart e poshtë, më bën të kënaqem me këtë zgjidhje. Ja vlejti. Kështu që një vulë më pak për të shqetësuar në këtë vend. Dhe një nga gjërat që ka ndodhur në fillimin e javës që kaloi, ishte, nuk e di atë ka rënë vesh, një qytetar i cili gjatë natës vendosi të dëgjonte me gurë zyrën e kryeministrit. Pse? Jo, nuk e kam dëgjuar. Se ke dëgjuar këtë? Jo. Të cilin e arrestuan dhe thonë që e kanë mbajtur në ajër deri në banesën e fundit. Duhet të jetë ose spitali ose burgu. Gjuajti me gurë zyrën e kryeministrit, që më duket një është një hap i vogël për këtë njeriu. Po. Është një hap i madh për njerëzimin. Gjigant për njerëzimin, po. Dgjoj, po ishte i dehur? Këtë, apo për motive të dobta siç ndodh. Këtë nuk do ta marrin vesh dot kur sepse e bën esëll më një herë. E kuptoj. Pra u bë edhe sikur të ke qenë i dehur, e esëlluan. E kuptoj. Ku fjala esëllim me fjalën sëllim, ja sëlloj, rrin shumë mirë bashkë me njëra tjetrën. Ndërkohë që ndodhi një gjë që është unë quaja një u quajt një lloj turpi, u zhvendos seanca plenare një ditë më parë sepse deputetët donin të shikonin ndeshjen e, pra donin të ishin në Gjermani për ndeshjen. Opozita konsideroi si një turp, domethënë një arsye banale, por mua ja, nuk duket aq banale. Jo, mua më duket një sakrificë jashtëzakonshme për kombin, edhe për të mbajtur lart frymën mbështetëse. Por pyetja që më lind mua, një pyetje fare naive është, si është e mundur në një vend të barabartë, ku gjithë jemi të barabartë dhe ku biletat hidhen në treg në mënyrë të barabartë për gjithë barabartë, si është e mundur që gjithë deputetët, domethënë, po themi këta që janë në opozitë, pas ka hallin ti Okolo. Si është e mundur që befas ishin gjithë me dy bileta në xhep? Kjo është pyetja ime. Po i kanë bler të parët ora. Kan bajt rrafte. Jo, thjesht kanë pasur mjaftueshëm para, se ke parasysh kur dalin biletat në fillim. Kanë pasur mjaftueshëm para për të shpenzuar për 2, 3, 4 bileta. Po nuk e vjen turp që flet shumë ka njerëz që mbrojnë me përbukën e gojës. Pra, ti ngre pra pasuria tyre dhe aksesi dy, pra kanë dhe lekët për të bler biletat, kanë dhe akses për të bler të parët, që tregon fund fundit një gjë fare të vogël që këtu jemi të gjithë barabartë, po ca njerëz. Si janë aktyre, më të barabartë se të tjerët. Janë më të barabartë se të tjerët dhe sigurisht që nuk mund të rim pa përmendur kështu si shkarazi që edhe Federata Shqiptare është detyruar që të mbylli një vesh. Jo, më të mbylli një vesh, ti të hapi xhepin këtyre dhe të thotë merr sa bileta do. Sepse në fund fundit Federata do ta ketë mirë me këtë farë parlamentit. Dgjaj. E mban mend Ardi Veliun? Ka vdekur? Jo. Shqyr. Po shoferin e Ardi Veliut e mban mend? Një çik më pak. Po çik ka ndodhur? Është brenda. Është po. Spaku e ka çuar në përgjykim sepse ka zbuluar që ai ishte sende të vjedhura nga Franca.
fshis të ku. Ç'ke për të thënë për këtë? Në bagazhin e makinës. Do ishte shumë bukur që në bagazhin e makinës ku hypte ish drejtori i përgjithshëm i policisë, ai ish ku diun, çka pasaportë, zëvendësmini, nuk më ndonë. Zoti AV. Pra në pat bagazh gjendeshin dhe sendet e vjetura nga Franca. Do të dish çfarë lloj produktesh? Shiste? Vithte? Djaft për francez? Jo, për objekte luksi. Objekte luksi? Bijou. Që më the? Po. Po tjetër? I vithte në Francë edhe i transporton të pa dogan në Shqipëri. Po mirë, duam të flasim për aksesin e shoferit të Ardi Veliut në këtë... Dikush pati thënë një herë dhe pastaj nuk e di u zhduk, nuk gjendet më ai njeri, tha, "Ky është një vend, tha, ky është vend bodyguardësh," tha. Bodyguard dhe shoferi është e njëjta gjë pak a shumë. Pra ky është një vend që qeveriset nga bodyguardët dhe nga shoferët. Dhe spaku më në fund tashmë po kapi vërtet kokën e krimit. Kokën e krimit në Shqipëri. Drejtuesin e krimit, shoferin. Mos duhet të shkëputemi për një mëkë. Jo, nuk do shkëputemi për një dosje. Nuk e di. E bëjmë një shkëputje për një doskël. Jo, un kam gjëra të tjera për të thënë për Shqipërinë, por mund t'i themi pra gjëra që kanë ndodhur ja blen përmendë në një program pa pretendime si ky jone. Po. Por un them që mund ta bëjmë edhe mbas pak minutash.